Si sot ka ble mami, mbyll sytë, surprizë, se na mërzite, du t'ikim plazh, du t'ikim pishina, ja ku i ke, ja. Ja, opa. Na, los tashi, edhe mos na bë rrëmujë këtu kot. O man, seriozisht e ke, po tallesh me mua, thash dua t'ikim pishina, dua t'ikim plazh, ti më sjell mu blen pishinë kalamajsh, pishinë bebesh. Tau. Avash mi mam se mami ka menu për të mirën tate, se ja dalësh jashtë aty, përvëlohesh nga dielli shumë vapë, këtu nes kondicionerin e mush te me ujë, e mush pak me ujë, se ma lag gjithë kuzhinën ma bën, se ta tregoj unë ty pastaj. Edhe kënaqesh tu, çupa çup, lahesh, edhe maro punë. Shkosh në plazh në pishina pa të pagush lek për shezllonin. Lek për shezllonin, unë ma, ma ato lek, blej, kështu, paguj drita ujë se po ngatarrohem, me ato lek. Ja, ma mushe këte me ujë, kënaqu këtu në kuzhinë, çup çup çupa çup, edhe kondicioneri, aha, aha, fresk, as lek. Qa fletoj mam, po ishin nga shtëpia këtë, se kush vjen në shtëpi thot qa janë duke bë këto. Jepja dhuraja, bëja dhurat një kalamani aty, gëzoni një kalaman. Isha qa është kjo? Avash e Brendon, avash, avash, qetëso, avash e avash, avash. Se po bëja shaka, kjo s'është për ty, është për kushëririn tënd vogël, për shpirtin e hallës vet. Se për ty, ty s'ble gja unë, ka ble boll rrobe. Hajde tashi, ke dush lart po deshe me shku me u la, hajde. Ma rregulloj çik atë kur të vi shpirti hallës vet, ta shikoj të lumturohet. Nëse ju pëlqen kjo video, jepni like, follow në TikTok për më shumë video. Faleminderit shumë, ciao. I lava ato enë tyre.